Regulat e leximit të Kur'anit. Vendosja e Kur'anit në vende të përshtatshme. Regulli i gjashtë është që të mos e vendosim Kur'anin mbi gjërat jo të përshtatshme me Kur'anin dhe të mos vendosim asgjë mbi të. Por Kur'anin ta vendosim në vende të ngritura. تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض عهدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك. بسم الله الرحمن الرحيم. مسيمي إجاشت. Teshdidi. Kjo shenjë quhet teshdid, theksues. Në përbërje të disa fjalve, ndodhen dy shkronja të njëjta, njëra pas tjetrës, nga të cilat e para është e pazëshme dhe e dyta e zëshme. Në të shkruar, vetëm njëra prej tyre shkruhet dhe mbi të vendoset shenja teshdid. Kjo do të thotë që ajo shkronjë lexohet më e theksuar dhe më e zgjatur. Baras me dy shkronja. Shkronja që ka shenjën teshdit quhet e theksuar. Me qenë se faktikisht është formuar nga një shkronjë e pazëshme dhe nga një shkronjë e zëshme, ashtu si kurse shkronja e pazëshme asnjëherë nuk vendoset në fillim të fjalës dhe nuk lexohet e vetme, por në ndimin e shkronjës paraardhëse. Fjalët e mëposhtme lexojini me zë të lartë. Rabbi amma madda dhanni dhalla hunna inna kunna. Nga një herë, në fillim të disa fjalve, shihet shenja teshdit. Në këtë rast, shenja nuk i takon fjalës, por ka qëllim udhëzues. Do me thënë, bëhet e efekshme, kur ajo fjalë lexohet së bashku me fjalën para ardhëse. Ky është një regull tajvid. Tajvidi është shkenca e leximit të sakt të Kuranit.